Atëherë, në kuadër të gjitha masave që ka marrë drejtoria e policisë që apo Gjiro Kastër për mbarvajtjen e festave të fund vitit, edhe shërbimi policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë Gjiro Kastër ka marrë të gjitha masat për të pasur një trafik sa më normal dhe për të shmangur aksidentet e mundshme që mund ndodhi gjatë festave të fund vitit. Në kuadër të këtyre masave, shërbimet e qarkullimit rrugor do të jenë në teren, sidomos në ato segmente ku paraqesin rrezikshmëri më të lartë, ose në qendrat e banuara, siç është bashkia e Gjiro Kastër, e cila për festat e fund vitit ka një trafik të mbigrakuar, por që shërbimet e policisë do jenë ato pika ku të normalizojnë trafikun dhe të marrin masa për mbarvajtjen e tij. Gjatë festave të fund vitit, porosisim të gjithë drejtuesit e mjeteve të jenë të kujdesshëm gjatë lëvizjeve me mjet, të mos ecin me shpejtësi tej normave të lejuara, të mos shkruajnë parakalime të gabuara, të vendosin ripin e sigurimit, të kenë kujdes të mos përdorin celularin pasi është një burim i mundshëm për aksidente, dhe të respektojnë me rigoritet rregullat e qarkullimit rrugor.